Si ndodhi që mësuat ekzistencën e njëri tjetrit? Atëherë po fillojon më që shpesh do më thonë themi që isha unë ajo e para që e pash pisin në një program televiziv dhe faktikisht e para ishte thjesht simpatise, nuk mund të mendosh që një njeri që e shikon thjesht në televizion që do krijosh më pas jetën me atë dhe gjithçka që vjen ëndra. Atë që nuk mendohet që në momentin e parë, sidomos kur shikon tjetri nga ekrani. Po, patjetër. Po, mbas asaj, megjithëse ishte një pamje shumë e thjeshtë, po mua më ngelën syt në një imazh i cili më duk megjithëse ishte hera parë, u bë shumë familjar për mua. Pastaj mbas kësaj, mbas pak kohe, u organizua një simpozium në cilin ne të dy ishim prezent. Dhe aty pastaj ishte pamja e parë. Dhe mbas kësaj të vijuan pamje të tjera, shikime të tjera në xhamin e Tabakëve, në cilën unë shkoja për të kryer faljen e radhës, pasi vija nga Durrësi në shkollën ku studioja, në medresen e Durrësit. Dhe si shumë ambicioze që isha, merja pjesë të këtë gjithë konkurset ndër medresesh apo edhe ndër shkolla shtmesme që organizoheshin atë kohë. Dhe kjo bënte që unë të vija shpesh në Tiranë dhe të falesha në xhamin e Tabakëve. Aty sigurisht ishin shikimet më të shpeshta që ndodhën dhe unë faktikisht deri në ato momente, duke qenë se isha edhe një student e mirë, nuk e kisha menduar ndonjëherë fejesën, martesën dhe isha dhënë me gjithë forcat e mia shkollës. Por duke qenë se edhe shoqet e mia që më shoqëronin, shumë nga besimtarët në xhami që më shikonin, edhe visi e thot shpesh këte që shumë njerëz u bën sebeb për lidhjen tonë, se thonin shpesh që sikur këta të dy të ishim bashk. Sa bukur. Edhe thonin që po shikoj njerë atë djalin dhe unë, me gjithse nuk e kisha në mundje, si që dhe ju thash, po thjesht e shikoja dhe më mbeteshin sytë. Dhe një fakt tjetër shumë interesant që kur e tregoj shpesh, domethënë të tjerë të qeshin se momentin që unë visin e pash në televizor, mendova thjesht një djalë simpatik, orator, që flet bukur për fen, po ajo që unë pëlqeja më tepër tek ideali që kisha krijuar unë në mendjen time, ishte një njeri që do të ishte edhe shumë besimtar. Edhe kisha dëgjuar për një imam xhamie të ri që ishte shumë besimtar dhe fliste shumë bukur. Po që këto të dyja nuk arrija të lidhja dot që ishte një person. Dhe në momentin që shkova për herë të parë në xhamin e Tabakëve, aty e kuptova që ai djali që kam parë në televizor dhe ky teologu që fliste kaq bukur dhe që ishte besimtar, ishte një visi, person. Po ishte një tip person.